Përmendë pak më parë që Erion Velia tregoi që nuk ka frikë nga drejtësia, por kjo do thotë që askush në Shqipëri nuk ka më frikë nga drejtësia. Jo, problemi, jo askush, ndoshta të pamundurit edhe kanë, por problemi është që drejtësia është ata që s'kan fuqinë ose s'kan bekimin ose s'kan mbështetjen e sistemit, por me që po flasim tek dosja. Është folur për çdo gjë për dosjen, por dosjen vetvete ka një skandal shumë të madh. Unë kam lexuar të gjithën. A di kush është skandali? Skandali është që aty flitet në momentin në episodin e trafikimit të lëndëve narkotike, flitet dhe unë e lexoj dhe nuk e besoja dot. Kemi para. Dojmë sa para. Jo. Është tjetër gjë. A një nga njerëzit e nxjerrë në kërkim, sipas dosjes është vllai i deputetit Eduard Ndreca. Po çfarë ndodh? Ke përgjimet që vetë këta kanë nxjerrë, edhe dëshmit rezulton që një nga njerëzit që merre me trafikun e drogës komunikon me Edin, i cili identifikohet si kryetari i Partisë Socialiste të Lezhës të kohës, i cili ka 300 kile dhe do duhet t'i shesi këto me 1000 euro kilogramin, praktikisht janë 300.000 euro. Dhe thjesht ai do që t'ia transportojnë përveç se edhe e shet këtë gjën. A e dini kush është Edi, i kryetari i Partisë Socialiste në vitin 2021 në Lezhë? Është deputeti i Partisë Socialiste Eduard Ndreca sot. Dhe pyetja është, si ka mundësi që në urdhër arrestet e SPAK-ut, paktën nga ato që kemi parë deri tani, se ndoshta mund të ketë tjera. Në vend që të nxirret një urdhër arresti për deputetin Eduard Ndreca, është nxirrë një urdhër arresti për vllajin e tij, i cili po ta lexosh përgjimin, është thjesht një transportues i thjeshtë, është thjesht njeriu që mbaba valizhën, si më thënë. E kuptoj. Thjesht njeriu që mbaba valizhën nga këtu i thot Edi, vllai kryetari i Partisë Socialiste, nga këtu shko atje. Tash pyetja është, se më që po flasim për besueshmërinë e SPAK-ut. Mirë që vjen urdhra që mos nxirri sekretet ju, a thuse çka ka të fund fare ato çka kanë pas për të bërë, kanë bërë ata. Ajo gjyqi është apo faktet janë aty, provat janë aty, nuk ka gjë që çdon, si më nuk ka gjë që përshtetimin, sepse me ato fakte ata kanë përgatitur një çështje. Dhe që këtu urdhri i SPAK-ut që mos nxirrni ju detaje nga ngjarje është absurd, nuk ka sens. Po ta fal këtë. Pyetja është, çfarë do bëjmë me deputetin e Partisë Socialiste të Lezhës, i cili në 2021-shin rezulton që ka 300 kg hashash për t'i shitur dhe komunikon me këta njerëz që janë pjesë, që janë këta, ndërkohë këta kanë shkuar këta, janë në hetim këta dhe janë në kërkim, kurse zotin Dreca ishte dje përballë Ardil Dumanit në Komisionin e Ligjeve. E kupton, kjo është Shqipëria. Ky është sistemi, ky është majoranca dhe ky është SPAK-u që e lexon, e shef, e zbardh, e citon se kush është, dhe kur vi puna për ta shpallë në kërkim apo në hetim minimalisht, apo për të kërkuar në heqje imuniteti, për deputetin e Lezhës nuk guxon SPAK-u që të hapi apo ta tashu, megjithëse e përmend aty. Pra, e ke si dosë, aty si elefantin dhomë në mes dosjes, deputet e Partisë Socialiste të Lezhës sot në parlament që voton ai dhe i kërkon llogari Altin Dumani, çfarë ke bërë ti zoti Dumani me hetimet? Ai kupton çfarë çmenduri është këtu? Edhe këtu tashi ne mendoheshim ne ke syri, ta bëni mos ta bënim lajë, se na kishin nxjerrë dhën SPAK-u burdhë, mos nxjerrë detaje. Çfarë mos nxjerrë detaje? Mos nxjerrë detaje që un e shoh që deputeti aktual i Partisë Socialiste të Lezhës ka kultivuar trafik droge, dhe me ato lek droge sigurisht ka blerë mandatin se janë blerë zgjedhjet në Lezhë. Dhe ju mos flisni ju se ashtu është i mohabet. E po ç'a diskutojmë ne këtu? Ulërit ose edhe pjesa tjetër, drejtues policisë bashkëpunëtor me krimin organizuar. O zonjë, edhe njëherë këtu, më fal. Një tjetër me që fjalë. Politika dhe shefi i policisë? Më fal, vetë dosja ka një moment tjetër për këtë gjë. Kur thotë se deputeti, drejtori i policisë Lezhës, Nigert Mitri, më duket e kishte, është njëri i afërt dhe nën kontrollin e drejtorit aktual policisë, që është Ardi Veliu. Po ky Ardi Veliu pse nuk hetohet ky? Se mirë të tjerë. E kuptoj të ideja që duhet mbetemi 70 punonjës policie nuk janë pa. Periudha kohore. Po sigurt, pra do presin ca koka të vogla, do presin ca 2019, 2020. Ca sytha po kërcen.